Kategorit nga cilat, të cilat ndaj të cilave duhet marrim masa janë kategoria ato që përmendëm më parë dhe me profesorin, persona që vuajnë nga depresioni dhe skizofrenia. Këto janë pak më të, domthonë janë të rrezikshëm për shoqërinë dhe kanë nevojë imediate për të institucionalizuar. Ndërsa të gjithë të tjerët, pra problem individ të tjerë të cilët vuajnë nga shëndeti mendor janë individ të cilët ashtu sikurse edhe ne, të cilët prekemi nga një krizë sociale, nga një krizë ekonomike, edhe ata, por ata janë më të ndjeshëm ndaj tyre. Dhe në momentin që kurba e krizës sociale dhe krizës ekonomike rritet. Atëherë dhe këta kanë probleme. Ndaj dhe këtu duat ja përgjigje në gjitha tyre personave të cilët më telefonojnë. Dhe unë larg se sot më ka telefonuar një person i cili më tha nuk e di pse janë shtuar kaq shumë kërkesat për anti-anksioz, për medikamente kundër ankthit që marrin në farmaci që marrin individët. Dhe të gjitha këto blendi janë si pasojë e një kurbe, pra e një krize ekonomike. Pra kurba ka arritur majën. Dhe në momentin që kurba arrin majën, bëj një analizë në të gjitha vendet e Evropës. Europa pësoi një krizë ashtu sikurse po e pësojmë dhe ne. Në të gjitha vendet e Evropës ka patur rritje të rasteve të vrasjeve, të vetvrasjeve, dhe të gjitha këto janë si pasojë e problemeve që ka individi me shëndetin mendor. Kur flasim për shëndet mendor, nuk flasim detyrimisht për skizofreni dhe depresion, por flasim dhe për një stres të vazhdueshëm, pra një stres kronik. Flasim dhe për një ankth, dhe të gjithë dhe këto dy komponente rëndësishëm janë ata që shkaktojnë këto çrregullime të forta mendore, për të cilat sot flasim dhe sot i dëgjojmë ngjarje kaq të rënda. Ky është teza, pra do të thonë a shton pikërisht.